Shikuesi nderuar të emisionit 2001 Mirë Mbrëmje. Si rëndomë dhe sonte, pasqyrojmë ngjarjet më aktuale të sportit nga arena vendos dhe ndërkombëtare. Në Kelm të Gjermanisë ka përfunduar pjesa finale Ligës së Kampionëve në handball. Në këtë aktivitet pjesëmarrës presidentët e federatave ndërkombëtare të Evropës së handbollit aty dhe delegacioni jon i kryesuar nga kryetari i kësaj federate Eugen Saracini, me cilën do të kemi lidhje të drejtë për drejtë telefonike për të kontaktuar dhe për të marrë nga ai gjitha zhvillimet e fundit që i sjell qyteti gjerman Kelm. Nga arena vendas e veçojmë, Gjilani dhe Trepça 89 ndëruajnë statusin anëtarit të shoqërisë elite, ndërsa barazhin e humbën dy skuadra me nam, Besa përkatësisht Vllaznimi. Përfaqësuesja Kosovës A ka filluar fazën përgatitore dhe sot përgjithësi Shalland ju drejtua dhe gazetarve. Në Kupat e Evropës në futbol, i takoi i anglezve, Chelsea në Kupën e Evropës fitoi titullin, ndërsa Liverpool i mbrëm u stolis me titullin e 6 të Ligës së Kampionëve. Mysafir në emisionin e sotëm do të kemi përgjithësin e përfaqësuesës U21 të Kosovës Rafet Prekazin dhe trajnerët e njohur Bilbil Sokolin dhe Jusuf Tortoshin, me cilë do të flasim për rrjedhat dhe zhvillimet e futbollit Kosovës. Me pak fjalë, kjo është sujeja e emisionit, ndërsa pas një bloku të reklamave fillojmë shkretimin e materialeve që kemi përgatitur për ju. Shikuesi të nderuar, siç paralajmërojmë që në fillim të emisionit të sonte 2-1, do të kemi bisedë të drejtë për drejtë me presidentin e Federatës të Handbollit të Kosovës Eugen Saracinin nga Kelni i Gjermanisë për të marrë informacionet e fundit nga zhvillimet që ishte panelfori atje, më pas takimit që i pati presidenti me homolog të tij të federatave respektive europiane, por edhe lajmi më i mirë i mundshëm që erdhi sot që Federata Handbollit të Spanjës dhe kryetari Federatës Botërore të Handbollit Hasan Mustafa i ka konfirmuar presidentit të FK Saracinit se simboli kombëtar, simboli shtetror i Kosovës, flamuri dhe intonimi i himnit shtetror do të jenë prezent në kampionatin botëror të U21 që do të organizohet në Spanjë. Mirëmbrëma zoti Saracini. Mirëmbrëma. Do të nisim me këtë, me lajmin më të mirë që sot e patëm për faktin se u bën një lëshim me apo pa dashit Federatës Evropiane, ku në vend të flamurit të shtetëror u vendos flamuri Federatës të Handbollit dhe reagimi Federatës sonë ishte shumë i shpejt. Natyrisht, Federata Spanjolle e bëri këtë në, ashtu të them, pa nevojshëm dhe në shqetësoj të gjithë dhe reagimi i unë ishte i shpejt, natyrisht edhe Federata Ndërkombëtare e Handbollit reagoi dhe sot morëm vesh që Federata Spanjolle së bashku me qeverinë spanjolle kanë vendosur që të respektohet flamurin dhe himni ynë gjatë do të thotë ceremonive dhe ndeshjeve të cilat do të organizohen në Spanjë me rastin e kampionatit botëror për të rinj. Dhe mendoj që u bë një gjë e mirë, sot shpreha mjaft do të thotë mirëse ardhje për këtë lajm, por asoj se në ndërkohë kemi biseduar shumë edhe me Federatën Spanjolle dhe me atë ndërkombëtare dhe arritëm që kjo çështje të hiqet për rendit të ditës tash për gjithmonë shpresoj në kuadër të do të thotë ndeshjeve të cilat i kemi në fushën e më të tjeshme të kualifikimeve tona në Federatën Ndërkombëtare dhe kampionatëve të ndryshme. Saracini, është në interes të shikuesve dhe tonin të kuptojmë se çka konkretisht është biseduar në takimin e kryetarëve të federatave evropiane ku ishit prezente edhe ju. Në të ishkelni është një vend në gjarje, jo vetëm për Final 4-shtin e njohur, por edhe për takimet e prezidentëve të federatave të Evropës. Kemi biseduar mjaft të gjëre gjatë për zhvillimin e më të tjeshme të handbollit në shtetet posaçërisht të cilat nuk kanë do të thotë zhvillim të nevojshëm, dhe ndërmarrjen e hapave të cilat duhet jo vetëm Federata Evropiane, por federatat veç e veç të kenë dhe aktivitetet të zhvillojnë në mënyrën më të mirë të mundshme që në një farë mënyrë edhe
të bëhet organizimi më i mirë, të shpërblehen ato shumë më mirë dhe të shikohet mundësia e komercializimit të do të thotë eventeve dhe kampionateve të cilat marrin në këto shtete. Unë besoj dhe jam optimist se gjërat do të kenë shumë më mirë në të ardhmen. Do të kishte qenë me shumë interes të dim që një fakt për faktin nëse Unia Stani tashmë është kvalifikuar për kampionatin botëror. Ky sukses sa e favorizoi Kosovën dhe delegacionin që ju i prini në Kelm të ketë një vend meritor? Po mendoj që nëse Federata e Handbollit të Kosovës se ka vendin meritor dhe është do të thotë federatë e cila ka autoritetin e saj në mesin e federatave tjera dhe mendoj që të gjithë po thuaj se ishin të interesuar për epilogun i cili do të ndodhte me Spanjën respektivisht me organizimin e kampionatit botëror dhe në atë gjithë ishin e mirëpritën lajmin që Federata Spanjolle ka vendosur pozitivisht në të kundët do të ndëshkohoj këtë që është e biseduam edhe në takimin me prezidentin Hasan Mustafa dhe a ishte prejo se gjdo gjë do duhet bëhet si pas statutit të federatës ndërkombëtare dhe kjo që është tani më besoj do të reflektoj edhe në federatën evropiane dhe dhe nga dalë shpesojmë se zdo të kemi më probleme të cilat ndërlidhen me politikën po do duhet të nxjerrim në binar të sportit. Dhe unë në takimet e mia u shpreha se sporti duhet fitoj, handbolli duhet fitoj, do kaq politika do duhet mbetet jashtë sportit. Zotë Saracini, ju faleminderit shumë për kontaktin që patëm drejt për drejt nga Kelni. Ju dëshirojmë punë të mbarë, sukses në vazhdim të punës që ka Federata e Handbollit të Kosovës. Shikues të nderuar, faleminderit që kënaqësi. Faleminderit. Shikues të nderuar, patëm lidhje të drejt për drejt me kryetarin e Federatës Handbollit të Kosovës, Eugen Saracinin, nga i cili mësuam për rrjedhat qoftë Final Fourit, por takimin që i pat me homologët e tij, si dhe për vendimin që u mor që simboli shtetëror flamuri i Kosovës dhe intonimin e himnit do të jetë në Unia Stani në kampionatin botëror që do të organizohet në Spanjë. Ne do të ndrojmë temën e informacioneve, pas pak i rikthehemi temës që është aktuale me analistën në studio për të folur për futbollin e Kosovës. Shikues të nderuar, i kthehemi studios për të biseduar për futbollin e Kosovës. Me ne në studio trajnerët e SPI4, Jusuf Tortoshi, profesor Bilbil Sokoli dhe përzgjedhësi përfaqësues U21 Rafet Prekazi. Do të flasim fillimisht për ndeshjet e barazhit ku këtë javë që po lëm pas janë zhvilluar dy takime, Gjilani Besa përkatësisht Trepqa 89 Vllaznimi, dy skuadrat elite ruajtën në statusin e anëtarës së shoqërisë për më të forta e skuadrave, ndërsa Besa Vllaznimi psuan humbje duke mbetur aty ku ishin para fillimit të barazhit. Do të kisha propozuar që para se të kapim në temë të përcjellim kronikën nga takimi i parë Gjilani Besa. Në ndeshjen e parë të barazhit për një vend në Superligën tonë të futbollit, Gjilani mundi Besën me rezultatin minimal 1-0. Takimi i cili u zhvillua në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë, në praninë të afro 2000 shikuesve, përfundoi me fitoren gjilanësve të cilët ruajtën statusin e anëtarit të shoqërisë elite. Sa i përket vetë lojës, ajo ishte rënduar, pasi që synimi i skuadrave ishte i njëjtë dhe angazhimi nuk mungoi. Takimin më mirë e filluan Pejanët, të cilët në minutën e 7 rrezikuan në përinjët Balajt, gjutja së cilit përfundoi skajping ulës. Me njerë në pozitë të volishtëm dhe Sheqerolli, i cili nuk përfitoj nga kjo mundësi. Vargu të rasteve të Besës ju shtua dhe aji minutës 23, Fatlum Gashi i pasakt, kur nuk shënon pëson. Kjo teori u vërtetua një minutë më vonë, Reza Keita, duelin në pozitë të mirë, paraboloj për tjerën dhe shënoj 1-0 për Gjilanin. Gjilana si të patën në një rast të mirë në minutën 34, Shabani gjuan prejtë portjeri. Në pjesën e dytë, mbasin nga vetë pesha duelit, loja u tensionua, po për fatë gjithka kaloi shpejt dhe mirë. Besa përsëri edhe në këtë periudhë e para në rast, bala i fut topi në zonë, por nuk e gjenë cakun e dëshiruar. Gjilani u kundër përgjith në minutën e 60, Hajdari leshoj mundësin për të ashtuar e përsin. Dy minuta më vonë, Egzon Gashi Besës nuk arin të reagoj në krosimin e balajt.
Gjilanin e vazhdim krijoi edhe disa raste. Zhvilloi minuta 72, Nikaj Godet nga gjuhtja lirë portierin e vend. Hagjia edhe njerë intervenoi si duhet në minutën 78 në gjuhtin e Shabanit. Rasti më të mirë e pati krejt në fund rrezak, i cili nuk ja doli ta tundrjetën e peanëve. Me rezultat 1-0 përfundoi ndeshja, e cila la aty ku ishin skuadrat, Gjilanin e Super League dhe Besën në ligën e parë. Mendoj që për t'i bërë komplimentet siç e bëra edhe pak më parë kundërshtarit, një skuadër jam befasuar, sepse e kam ndjekur në 3 ndeshjet e mëparshme ekipin e Besës dhe nuk shpresoja dhe nuk mendoja që do të ishte në këtë gjendje me fjalë. Na ka vendosur jashtëzakonisht në vështirësi, për post ne kemi, do të thosha, psikologjikisht nuk është se jemi më mirë se sa ata, por jemi munduar të bëjmë lojën tonë, jemi munduar që ta zgjidhim. Ndoshta nëse do të kishim shënuar një gol tjetër diku pjesën e parë, mos gabohem, ndoshta do ishin gjërat më të thjeshta. 1-0 është një rezultat që të vendos pak në vështirësi dhe skuadra, edhe pse unë kërkoja që skuadra të dilte para, skuadra u friksua dhe normalisht të ishin mbrapa. Ndihem pak i çliruar, sepse normalisht është një stres, pa diskutim. Barazhi unë nuk e repar që e përjetoj dhe pa diskutim që shpresoj që mos ta përjetoj më një ndeshje të tillë, sepse nuk mendoj që çdo trajner ose mendoj që çdo trajner nuk e dëshiron një situatë të tillë, një stres të tillë. Por shpresojmë dhe tash e lëm pas, jemi të kënaqur me këtë fitore kundrejt kësaj skuadre dhe shpresoj që vitin tjetër të bëjmë akoma më mirë dhe të arrim objektivat që kemi. Po nëse marrim pistonin e kampionatit, qëllimi nuk ka qenë ky definitivisht. Nuk ka qenë qëllimi mbietesës, as nuk ka qenë qëllimi barazhit. Po tash rrugët kur çojmë këtu gjithmonë do të përballesh me ato, duhet ta kalosh atë sfidë. Është vërtet që dy muaj nuk janë pjesë e ekipit, ende nuk janë 100%. Po rëndësia e lojës e ka bërë vetëm që dashmë këtu para kohës. Edhe pse me rekomandim pjekët e kam ndaluar me lui. Po gjithmonë dashnia për klubin që kam edhe rëndësia e ndeshjes ka bërë vetëm që mund të kthehet në lojë të ndeshjes barazhit. Është vërtet gjithmonë e vështirë, barazhi gjithmonë është një lojë tekë dhe gjithmonë është e vështirë. Pa më pas sush kundërshtarit, e kemi përjetuar më herët. Pa më pas sush ata pse vinë nga liga parë në Superliga dhe çuria e ndeshjes, ritmi i ndeshjes është më i lartë nga ana jonë. Mi po gjithmonë është një takim tek dhe është i paparashikueshëm, siç ndodhi pse patëm rastet tona. Por gjithmonë do të çasim në një nivel maksimal më të gjatë të mëshmuar ekipit. Ishte një lojë shumë e fortë. Do të thëshë Besa gjatë tërë takimit ishte dominuese, por pas atij golli domethënë se ishte një gabim i janë në mbrojtje. Pse që gjatë 90 minuta ishim ekip më superior, patëm shanse më shumë, kriju më shumë. Kështu që është e barazhit edhe dy ekipe, dy trenerat, dy në shkojnë taktikisht, shkojnë pak më sigurt. Mas gollit pasum, ekipi Gjilani të tërhek më shumë, shtu që edhe ne i patëm shocën të në besoj që vitin e ashëm, Besës, i vynë pak një organizim, edhe besoj edhe shpesej që vitin e ashëm, Besës të thejtë së përkët. Do që më dhe deklaratat e dy krye trenerëve të skuadrëve dhe kapitenit të skuadrës Gjilanit, nërko tash këthejemi në studio për të bërë analizën e këti takimi, fillojmë me profesor Bilbil Sokolin, për shumë arsye para punës është që me skuadrën e Ferizajt i shpëtoj barazhit dhe pse shumë kush ka pritur që masë do të ketë probleme dhe për të shpituar dhe për të siguruar eksistencen, por i shpëtuat edhe barazhit. Dhe dojë të ndalim të kjoj takim ishit në stadiumin Fadil Vokri për cilët nga afer dhe cili është vlerësimi juaj gjithë mashën për duenin e Gjilani e Besa. Ndeshja në barazh gjithmonë është ndeshje e cila vendos cili do të jetë antar i Superligës. Mandej ngarkesat janë të mëdha sepse zhvillohet vetëm një ndeshje. Prandaj meta e këtij barazhi është që zhvillohet vetëm në një ndeshje sepse kur keni dy ndeshje atëherë me siguri zgjedhet ekipi që është më cilësor nga dy ndeshje. Sido që tjetë, ky takim ishte një takim me plot taktizime sa pash, një takim ku Gjilani shumë cilësor, po në shumë presion, si që tha dhe trajneri, i përgatitur mirë për të zhvillu një ndeshje të këti lloji, me shumë kontrol në fush, Besa e cila u mundu që me lojën e saj të kundërvihet një ekipit të Superligës
mendoj se pati mungesa sa pash mungon të qoraj dhe një sulmus shumë cilësor ma vonë inkuadrohet kasapim duket i lënduar. Do thotë një takim ku pat shumë kalkulime nga të dy anët, goli shënuar nga ana e Gjilanit i dha mundësi që mandej ma me qetësi të kontrollon lojën Gjilani. Gjilani ishte një ekip shumë cilësor sa pash, edhe pse në këto ndeshje nga një herë ajo pjesa cilësia tekniko-taktike nuk vendose dhe ajo psiqike është prezente nga kesat e mëdha, por në përgjithsi një fitore me merit, unë mendoj, e Gjilanit dhe kuptohet shumë e vështirë, por u pa cilësia që përvoja e Gjilanit në Superligë me shumë ndeshje ma të forta, ma cilësore, u vret edhe në takimin kundër Besës dhe edhe në sa të deklaratave të trenerëve që ishin shumë korrekt, shumë modest, mendoj se Gjilani mbetet në Superligë dhe në këtë takim ajo që unë kom pritë ma shumë është të ketë ma shumë tifoz, sepse ndeshja barazhët është janë ndeshjet e cilët i mbushin stadiumet, nuk pa shumë tifoz fatkesisht, por mendoj që u zhvillu në kushtet ideale që vlen me përmend dhe ishte takim i rëndësishëm për të dy skuadra. Gjilani shkon më tutje, mbetet në Superligë. Mbetet në Superligë, unë mendoj me merit. Zotër Toshi, dy herët keni provuar barazhin me Flamurtarin. Takimet të barazhin gjithmonë janë të vështira, në qoftë në aspektin psikologjik për dhe sportiv, sepse jo gjithmonë mund të mbetet ajo skuadra që është më cilësore. Për nuk është të letë ato në lojtë e barazhit që e përmeni dhe Bilbyli, është një ngarkes, të me thonë, puna një vjeqare e vendos një loj. është një stres, jashtëzakonisht madhë, të me thonë, edhe kjo ndeshja Gjilani një kundra Besës, në favorit ka qenë me ata lojtorë cilësor që e ko, ka qenë Gjilani, për 20 minutët e para, 2-3 roste ma shumë pe i loje patë Besa. Por në momentin e duhur, minutën e 25, në 30, atë 28, Gjilani erdhë dhe të gola, ku e stabilizoj vjetën edhe ma sigurët, janë isën me lujtë, kështu që Gjilani që i mbetet në Superligë është me merit, këto lojtë janë një me të vërtetë stresume, por gjithë ka e vendosë, do me thonë, gabimet nuk falen. Nuk ka ko, nuk ka revansh, s'ka kompenzim këtu. Këtu kushtet kanë qenë ideale, referimi ka qenë nivel, gjithë ka qenë mirë, dëshirojmë fatë, sukses edhe Besës të rikëthejtë sa ma shpejtë në Superligë, po Gjilani me posë gjithashtu sukses matë mirë në Superligë. Një prekazi, takimet që po zhvillohen për barazh, ato të Superligës, skuadra dhe ato të ligës e parë. Këtër, në këtë edicion, patëm rasin që dy skuadrat që ishin në Superligë të mbesin. Mendoni që po vendos në qastën e fundit cilësia që realisht e kanë më shumë skuadrat e Superligës se ato që mëtojnë të futen në ligën e parë, në Superligë që ato që ishin ligës parë. Këndodhë i të fundit e Kosovë kësi gjana, nëse përkujtojë dikush për ligës parë u kryqë, kur lyshin deshet barajsh të këtohet sakë cilat... Gjilani me vlazimin ka qenë kur është inkuadruar Gjilani në prej barajshit në Superligë? Po, saj përket saj ndeshës dhe në përgjithsi barajshit. Duhet, qëtër që shmendoj unë e personalisht më analizu. Në badim rastin e Gjilanit, mos t'him histori këtë vjetë që ka qenë tem kushtimisht, ose të dhe të noshi, me përforcime, konkurent për vendin e parë, tjetër janë bisedat, tjetër e diqë kam fushë. Saj përket Gjilani të kumë pa ndeshën me Besën, unë e mendoj që përshamu në këtë ras, Gjilani, në ligën cilë më bon gara dhe ka bo shumë ndrimi lojtarëve, edhe tashti, kur vendoset për me ikë pri barajët, të më kushtimisht, vjen atë pozit, t'i ki ramje edhe në rezultat, edhe në loj, edhe të pret barajët. Unë zdi cila ekip shumë e kvalitative se Gjilani dhe cila do ekip me qenë, kur kia të ramjen tabel, shkon krejt e poshtë,
edhe rezultatet tash për 2-3 ditë, 4 dush me motivut njëtën ekip që ka shumë rëmje me një loj që i vendos për një vjetë. Ajo është shtirë për gjithkon. Zdo me i ato biseda ona psikologike, se zdo ekip ka ona psikologike probleme. Tash të ismune pas ma tepër ato probleme se një ekip tjetër, në këtë rasbesë. So i përket lojës, unë mendoj që vendimtari ishte një gabim me mbrojtjes në përgjithësi pat shumë apsirë. Kur një lejtar me përvoje dënoj besën, besa më ndaj i dytën pjesë që është normalë, sepse dhe 45 minuta në vendimtare kishte tem kushtimisht posedimin e topit, por pas një rezikë. Unë kom për mu befasush se që s'ka mu Gjilani me dënu, pat dy të raste më ndaj vetë më portjerë, por edhe besa të regoj një kualitet se s'kum pas të rast këtë besën me pa për i të vërtetës në ligën e parë. E ku më pa vetëm ndeshën kika, për në vendimtare, ku kushtet. Mirë, për më përgjësi, unë personalisht nuk mund të them që në këtë rast Gjilani ka mbet pa merit në ligën e parë. Ma parasysh se kësi ndeshë realisht për i të vërtetës nuk mund t'i me i në kualitet në ndeshës, ose në pasak të rakëtivitet, ku e di qka që gjithë kush përshqipë. Kënë ndeshe vendosë, detajet e vogle vendosë. Detajet edhe vendosë, në vërtet. Një gabim, jashtëzakonisht i madhi mbrojtjes besës, u denunë dhe me ndoj kjo ke vendimtare. Dua të them që nuk është pa merit fitoria e Gjilanit këtë rast. Në ndoshim edhe kroniken, morëm edhe opinionet nga analistët këtu në studio për takimin Gjilani e Besa. Kalojmë tek këndi referimit, tek eksperti për qeshtet e referimit Hajri Zajdari, me cilin do të flasim për qeshtin se si ishte ndarja drejtësisë në takimin Gjilani e Besa, për qenë korekt kryesia klubit futbolistik Besa pati reagimi dhe nuk i peqepa, ma mi themi, ki ishte bin të ndesh me vendimit që i sodhi gjyqtari i këti takimi. Ka diçka kontestuese në këtë duel? Para prakisht, para se me shku të rastet, une edhe të Besa dhe të vlaznime kam pas rastën të jam zdisa në ndeshje tyne si vëzhgus, dhe më përsën zërtone vëzhgus, me të vërtet jam për gjdo lavdot në ndeshje din me organizu si venda, si kur Besa, si kur vlaznime, asi herë në asë një rast nuk kanë ndohë që edhe unë kërën kam qenë atë të kanë ankesa e kërë kanë hupë dhe kërë kanë pas takimet që kanë lujtë rëbarës dhe këtë dy skadra, por edhe asë njëherë asë në mjetët e shkunë, asë në mjetët e informimet, asë njëherë në këtë kampionat nuk i kom dëgju këtë dy skadra që kanë pas një vetë me në ankesë për gjyqtarë. Për qenë korekt, pikrisht për këtë qeshje e jemi duke diskutuar. Pikrisht e dy ndeshët, këmë posë fatin të isha për mes televizioni dhe dhe mojnë për sëritje të rastëm. Në dhe sot gjatë gjithë ditës kemi punuar në kërkimin e rastën diskutabile. Kena gjithë, përveç një rast nëse mundet të imontajë, nëse nuk e patëm një rast ku kemë një ndërhyre të një lejtari Besës, kër është dashtë në dëshkohet me karton të vel, atë nuk e kemë, po nuk e kemë mason të këtë rastë. Unë vjekes, por nuk ishë në materialin, arsua nuk e di, për të tjera raste, të tjera raste që kanë qenë për të veçuar i këna nëzirë. Të Besa kemë 5 raste, në dësa, kur kalim të trepë që avlaznimi, kemë pikrish 12 raste që i këna morë se cilë me qëkoqit, edhe me këshurë ma detalisht që me hekë të gjitha të dilema, a kam pos gabime gjyqtarë të jë. Ta shkallim të ndeshë e Besa Gjilani. Shkojmë, rada që rast pas rasti. Ja, kemë rastin e parë, kër lejtari i Besës godit topën, dhe më ha, aty lejtarët nuk e di se a kërkojnë në gëllë, nëse ko mundësien më këtu në rastin e parë. Të rasti Fatlum Gashit, kur gjuam nga lërësia. Po, këtë lejtari ka pozicion shumë, dhe më shumë pasë, nuk e pëngo kërë askush në godit e topit, ja. Këtë nuk e di a kërkohet rivenin nga kende, apo masë që ka topit, lejum po. Këtë disa lejtari, jo lejtari që është ofërti nuk kërkojnë asgje, por disa lejtari tjerë vinë kërkojnë të gjyqtari, do më honë, kërkojnë që në këtë rrasë më të gjyqtari ka vepru drejtë. Këtë e kemë një ndërhyrë tashmër, në gjyqtari ndërhyrën, me kodë më referën goditje, nëse ko mundësimi një ka dërstu me rrasë. Këthejmë në njerë prapa të rrasë i dytë, të rrasë i dytë. Po, të kërrasë gjyqtari
do më jep rivenje, do më goditje dënimi dhe kartonin e verë për futbolistin e Gjilanit. Po, për lejtarin e Gjilanit, po, vendim shumë i drejt i gjyqtarit. Kalojmë tek rasti i tretë. Elës, rastin e tretë e kemë, edhe këtë të portieri ndërhyjnë për topin, do më në njërë paste, nuk kënë të bajnë me goditje dënimit. Dueli portierit me Sheqerollin. Po, nëse ka mundësi në mirë këtë rësunë, ose dhe me afru pak. Ja, portieri largon topin pasër. Ja. Dhe kjo është situatë e regullt. Po, situatë shumë e regullt. Dhe më vendim shumë i drejt i gjyqtarit. Këtu e kemë shënimin e gollit, edhe këtu e kemë dhe më bajnë me gollit shumë të regullt. Ska asnin dhe hyje deri të shënimi i gollit, gollit është, aksioni është i regullt dhe gollit është i regullt. Të ishin të gjitha... Kemë edhe një rast nëse kemë asin, nëse ka mujt me vequ. Këtu kemë një ndërhyje gjyqtarë me të drejt ndalën lojen, por fërkimet ose mos marveshet e dy lejtarë me zveti ka sa fyten dhe këtu ndërhyjnë gjyqtarë dhe këtu ndërshkojnë lejtarët të cilët i paraprinë këti incidente. Edhe këtu gjyqtarë i merë masat me ko. Tash dhe ma i veson të dy lejtarët dhe ndërshkon me të drejtë. Ja. Nuk kemi më në këtë takim, nuk kemi ndë një rast tjetë. E kemi dhe atë rast, si që thash, dhe ma unë edhe i kemi një rast kur goditët a i lejtarët. Kapiteni Gjilani. Do është tjepet kartoni vejë në atë rast, nuk është tjepet. Ato për thamë basë televizionin që kumë po, nuk e po më këtë rast. Për hi transparentës, nuk e kemë të, po aty ka gabu gjyqtarë, do është tjepet një karton i verë për lejtarin e Gjilanit, nda i ndërhyje që ka bo lejtarit besës. Për të rumullaksuar, a i rizme pak fjalë, vendimet të gjyqtarit ishin të drejta dhe a i nuk ka ndikuar absolutisht në epilogu për të njëta. Jo, absolutisht, se sikur që ka qenë ndeshje e ronë për dyja skuadrët, ke ndeshje ka qenë edhe më e ronë për gjyqtarit, du të me di se këtu se cila skuadrë ka bos objektivat e veta, kurse gjyqtarit do është i ketë dy ngjyrën konsiderat, dhe më thonë. Puna gjyqtarit në këtu ndeshje gjithmonë është përgjithësime e modhe dhe është një punë me ndishme saj do tjetë shumë prezësirë, saj përket klubët e kanë qëllimin e vetë, të ndojnë me futë gjyqtarin grasë, të ndojnë me bo më të mundë. Nëse nuk do të meremi me qeshin që... Po saj përket këtë ndeshë, onë tamë me të vërtet që gjyqtarët kanë qenë për notë pozitive, për në notë lartë. Nuk meremi me qeshin e klubeve. Nuk kam pas anime, gollë është i pasër, s'ken baj anulim gollë, s'ken baj me një pozicion, kanë mujtë me qenë raste. Elementet të cilat ndikojnë në drejt në rezultat. Kjo e bëm për koreksi, për faktit se ka reaguar klubi i Besës në vendimit e gjyqtarë dhe tash do të kalojmë të një tjetër ndeshje që ishte përcaktuese për cila nga skuadra do të jenë në elitën e futbollit Kosovës, ndjekim bashkë kronikën nga takimi Trepça të rënd Vllaznimi. Trepça 89 siguroi mbetjen e elitën e futbollit pasi që në ndeshjen e barazhit mposhti Vllaznimin e Gjakovës me rezultat 4-2. Minatorët shpejt shënon gol në minutën 13, Richard Asari kalon Trepçën 89 në përsi 1-0. Zhvilloi minuta 26 kur Gjakovarët nëpërmjet mbrojtësit Barloku barazuan rezultatin në 1-1. Trepça 89 pati rast i dal në minutën 30, kur Traore gjuan me kokë për topin e pretaktik Muagjiri. Dy minuta më vonë, edhe një rast i 100% i Trepçës 89. Manaj gjuajti, por nga vija fatale, Tun Barloku dhe bëj topin për të shpëtuar gol të sigur. Kur pritet përfundoj pjesa parë, Gjakovarët shënuan në përmjet Muratit, duke përmbyllur pjesën e parë me rezultatin 2-1 për Vllaznimin. Manaj realizon me kokë pas harkimit e Muarem Jasharit për barazuar rezultatin e 2-2. Ky gol si kur i dha krami Mitrovicasve, kur Hasan Hyseni në minutën 65 ngritir e përsin e Trepçës 89 në 3-2. Dhe në fund, të gjitha dilemat se i përket fitusit i hoqi Angel Hoti, duke shënuar golin e 4 për minatorët, Trepçës 89 Vllaznimi 4-2. Pra, me këtë epilog,
Trepqja Tottenham Vllaznimi 4-2, skuadrat të mbeten aty ku ishin, Trepqja Tottenham në Super League, nërsa në ligën e parë vazhdon të mbetet edhe spakullu për një edicion Vllaznimi Gjakovës. Për këtë takim do të fillojmë të flasim me Rafet Prekazin, jo rastisht ka qenë dikur ka drejtuar Trepqen 89, dy skuadrat të cilat kanë nam në futbol në Kosovës dhe dole në barash për të zhvilluar ndeshin vendimtare për njërën dhe palën tjetër. Cile ishte e ndeshit të cilën e pamë edhe gjatë kronikës së transmetuar? Marë, një ndeshje ku luajnë dy qytete që kanë traditë jashtëzakonisht të madhe sa i përket sportit, veçanti futbollit. Po atë rastin dhe knatësin të shofë të atë golat këtu një stenish, ku më dëgju tisa komente, ma tepër nuk isha hi në analisë, sepse pikrish këtë ndeshe ne kemi planifiku me unis të ne kemi qenë stërvitje, vetëm që akumë dëgju rezultatin prej publikës anash, 1-0, 2-1, të li komente, po në realitet nuk umë qenë me shiqu në ndeshën krejtë dhe nuk është korekte nga unë me bojë në analisë, por prapë po thëmë fatin që patë... Do të ndalimit të kju për të analizuar traditin e këtyre dy skuadrë dhe... Nuk ka diskutim, ato janë tradita Gjakova, Mitrovica në gjdo aspekt, shumë vjeqare dhe palin na, ka një tradit shumë të madhe dhe vjen rasti tash, jo është situata kri tjetër, është të tiri, Kosova, tash është dhe Veronikli, përshamull një klub që banë randësi edhe klubi tjetër dhe... Duhet na mu pajtu me realitetës sepse është të tiri. Kur është kjo ndeshe, më pyti, unë mendoj këto diskutime, jo është eksperti këtu për referë që i banë... Në të flasim edhe për rastët diskutabilit. Duhet thëmë, nuk e kumë shiqu ndeshe dhe nuk muj me folë për analizë, absolutisht, së është korekte nga unë, asë që bëja të gjana, por do diskutime, që akumë di, jo, anej, është pra po të më referi, po nëse bazonave që ato që a shofë tash në TV, unë e mendoj që gollat që unë shumë të pasër, ta më ndaj është këpër referim. Për qenë korekt në edhe për ata, të raspetuam kronikën së pari, para se më të gjithë fjallë. Falemi në besimin që keni, mirë po për irë të vërtetës, unë nuk e ku pa ndeshën dhe anën taktike, ose ku e ditë qka e loja, mu së më ka hije me folë për këtë ndeshe, vetëm që pa ata rastin mi pa edhe bisedu në këtu me kolegë tonë, më duke në kretë, ndoshta televizioni, gollat kretë pasër si loti, asaj për këtë lojës nuk umë qenë prezent stadion dhe nuk mujmë atë e për më analisë. Zëtë Tortoshi, në një ndeshje të barazhë që nuk 6 golla, pa kush e ka pritë? Po, me siguri në për barazhë ajo në... Një apo 2 golla me rezultat minimal, se penalti, doja shtesë... Ajo ndeshje mjaft pa golla, sidomos pjesën e dytë, ku pritë Trepqja që du të sulmojë, masi ke dizavantajsh 2-1 ndaj në Vllaznimit, por Trepqja lujti pjesën e dytë mirë, po edhe reporti i defanziv i Vllaznimit pej portierit, do me thonë krejt reporti i defanziv, nuk ka funksionizu për mendimin tim as pak mirë se i shenun 3 golat e murun edhe lujten si shumë me nervos edhe pak koncept, smujten mu koordinu portieri edhe reporti defanziv, ron e qashtu edhe e morun ato 3 golat, golat sa për golat, të gjitha golat, 4 golat e Trepqës të Tottenham jun, pa kurfar problemi, du me thonë, këjton poster, nuk o dilema është upside, a ka qenë diçka fall, poster e sene tjera për referim sene, unë nuk jam kompetent, kështu që fitorja e Trepqës është e poster. Zotë Sokoli, sa mund të merej për parësi para prakish për Trepqën 89, kur kemë parasysh faktin se Super League po themin që janë skuadrat më më përvojë dhe kanë një nivel më të lartë që si e qoftë në organizim, por edhe vetë në lojnë në demonstruar në fush. Por duke ishtuar kësaj që 89 që Vllaznimi u takuan edhe për kupë, ku 89 që fitoj Binçën. Në këtë vazhdë, sa ishte ku kishin për parësit Mitrovicasit dhe ku ishin Gjakovarët për faktin se në aspektim psikologik Vllaznimi s'kisht që këtë humte? Ishin dy kundërshtarë që njiheshin mirë me zveti, do thëtë kanë zhvillu dy ndeshje për kupë dhe ndeshje tretë për barazh. Trepqja me ndrim në shtabin teknik vjen drejtori Veton Qitaku, si zakonisht kur Trepqja është në situatë
bën ndryshime. Shtabin teknik. Vjen, vjen, ëh? Si kujdestor. Jo, vetëm zakonisht pozita e drejtorit gjithmonë është ajo që kur shkon trajneri, do duhet plotësohet ai vend. Atëherë drejtori është i pari që duhet më qen aty prezant e obligon pozita. Dhe e pash ndeshën në finale humbën kundër Feronikelin, ekipi i cili kishte shumë shumë tension, presion, si në ndeshën për kup kisha bindje që ata kanë mendu për barazh më tepër në ndeshën për kup se sa vetë në ndeshën për kup. Gjë që është shumë e logjikshme, sepse dhe në ndeshën për barazh e pash që hinën në takim me shumë presion për rezultat, kuptohet. Rjedha ishte atësisoj që shënuan heret dhe pasta ishte rezultati disfavorshëm dhe mendoj që vendimtare ishte pjesa e dytë ku ishin më të qetë futbolistët e Trepqës, sidomos në përfundim të akcioneve, kurse Vllaznimi tregoi shumë dëshirë të madhe për fitore, shumë angazhim, shumë vrapim, sidomos në pjesën e parë. Në pjesën e dytë unë mendoj që Vllaznimi pas avantazhit 2-1, unë mendoj që ra në intensitet kisha përshtypje dhe aksionet nuk ishin që të shpejta çfarë ishin në pjesën e parë. Në pjesën e parë ishin edhe shumë të rrjedhshme, ishte të rrezikshëm në ndërprerje dhe nga njëherë edhe ka ndonjë individ që nuk e ka ditën dhe po mendoj që pjesa e dytë ishte pjesa e dobë të Vllaznimit e që ishin në avantazh dhe edhe ta u shihe shumë sakt që kishin presion, ishte shumë ndeshje me tensione, se zakonisht në barazh, edhe unë e kom zhvillu një ndeshje në barazh me Ferizajn, para një viti kundër Vllaznimit. Dhe barazhin e fiton ai që ka kokën e ftoft, ai që nuk ka vetë kontrol më të madhe ekipi, sakt din çka. A mendoni që skuadra në këtë nivel të garave zotë Sokoli kur është barazh, duhet të jetë më përgatitur në aspektin psikologjik. Sepse ju po thoni me kokën e ftoft, do thotë është ngritje niveli psikologjik. Çdo vendim, çdo reagim, çdo që bëhet në fush, kuptohet se duhet me pas vetë kontrol lojtarët dhe kuptohet nga njëherë rjedha e ndeshjes nuk është merë drejtim të dëshirushëm, por prapë duhet me gjithë vetën në çdo moment dhe unë po mendoj që futbolistët e Trepqës të cilët kanë përvojë më të madhe në ndeshjet më të vështira, më të forta, sepse Trepqëa ka zhvillu në ndeshjet në Superligën e Kosovës me kundërshtar shumë më të fortë, kisha përshtypje se kjo përvojë e Trepqës erdhë në shprehje në pjesën e dytë, edhe pse Vllaznimi tregoi shumë lojë të mirë në pjesën e parë sidomos, dhe po mendoj që ishte një ekip i cili deshte fitoren, u angazhuan shumë, por ja që rezultati është ky që është, kurse pjesa tjetër, reagime tjera, do të të shohim pas kësaj analize që do të bëhet nga eksperti i referim. Sigurisht që çështjet ndara kemi të analizës, tash do të kalojmë tek këndi i referimit për të parë çështjet diskutabile apo kontestuese, për faktin vetëm për çim skeqmërisht korrekt redaksia sportit të Radio Televizion 21, sepse edhe tek Gjakovaret pati reagimet në ndarjen e drejtësisë dhe kalojmë tek Hajri Zajdari për të shohur një nga një rastet diskutabile nga takimi Trepqa-Tottenham Vllaznimi. Unë paraprakisht prapë them se është hera parë që i kam marrë të dy ndeshjet dhe kam shiqur pe fillimet zbashku me montazherat në këtë ndeshje, kum pa të arsyeshme për hir të transparencës, se duke unë thash edhe më parë se kum pa këtë ndeshje në televizion, po mbas aty në kritikë, mbas asaj kum dyshuan vetveten sepse mos nuk e kum pa ndeshjen me një fiksim të qartë. Por prapë qëndrojmë prapë asoj që e kom po ndeshen dhe kom vequ në këndeshe, për kështë unë kom nëzirë 12 raste, të shkretojmë se cëtë një nga një dhe
bindëm realitetin e asoj që ka qenë e fush. Kem marrë të pikrish dhe më gollë i parë, i trepë që së është gollë shumë i regullë, nuk kem bajnë me asë një shkelje. Hajris. I morëm para prakesht, para prakesht të abilje, para. Para prakesht i kena morë gjitha rastet, për tjekur gjithë... As tu nuk reagon kërkush. Në rrasë, vetëm ti komentojmë nëse kemi mundësi rastet diskutabilje, se kjo nuk është rastet diskutabilje. Mirë për i morëm... Në shkollë është i pasër, i morëm edhe rastet diskutabilje, që ako i kemë dhe që unë, thamë. Ja, kemë rastin ku lejtarë të vlaznimit kërkojmë penalti. Nëse ka mundësi regjia në gjërim të nga dalsuar për qarsuar gjithë shka ishte apo nuk ishte penalti? Ja, këtë pek spari litari vlaznimit është me shpin nga sulmi dëmo, topin e ka nuk e ka në kontrol, litari nga mrapa nuk e ban asni ndërhyrje dëmo është. Ja, mënyrë nga dalsuar në shkojmë. Ja, këtë litari vetëm rëdzohet nuk kënë baj me asni kontakt. Këtë është fatë dhe i përgëzëj gjyqtarët, sepse kërë ka qenë ndeshe barajë, nuk ka dashtë të jepë i pitet. Do të kësha pas dëshirë që dhe fanalistët që të inkuadronë nëse... Të prishë i marrë në shëndeshe të jepë, do një karton për simulim, me vendoj që ka vepru shumë drejtë, ka leju lojnë që nuk ka penalti dhe ka leju lojnë me zhvillu me të drejtë. Kemë golin e partë të vlaznimit, golë shumë i regu dhe këtë skinë bajme kur fanë ndërhymje. Edhepse para prakesht është e një litarë, nëse ka mundësime këtë kërësimin ma mrapa. Ja, kemë një litarë vlaznimet dhe të litari të litari trepqës, kur fërkohen pak, por nuk ka të baj, nuk ka të baj këtë me një ndërhyrje në solim. Ja, këtë rasin këtë, dhe më është një kontakt i letë, litari me të dhe i lejmë më zhvillu dhe gollu shumë në regullë. Asminatorët nuk kanë reagu? Jo, ja, s'kanë reagu. Ska asgjë kondestu se këtu, të shofim rasin tjetër? Këtu e kemë, dëmo, nuk kemë pozicion një ashtu, edhe pse litari që e ngrit dorën për pozicion një ashtu, e pikresht a e man lojnë, ja. A i peprishë pësoli. Po. Pikresht kapiteni për e mban lojnë. Pikresht kapiteni për e mban lojnë, pikresht kapiteni e ngrit dorën për pozicion një ashtu, ne se qëkojmë në qëmë. Po, situata është e qartë, po, situata është shumë e qartë. Ja, e ngrit dorën. Këtë dëmo nuk kënë baj me pozicion një qoje, gollë është shumë i regullë. Këtë e kemë një ndërhyrët për lehuën, lejtari trepqës shtynë dëmo avancën me topin, lejtari vlaznimit ndërhynë, nëse ka mundësi dhe këtë mënyrë këtë avësunë, ma ofërëm, të shuhëm rastet pak më qartë. Djerit tash nuk pamë dhe një rast. Ja, tash, lejtari i trepësës është ty, ndërhymja vjen të lejtari i trepësës, dhe më lejtari edhe reagon për ndërhymja, këtu e kemë reagimin, dhe pikër shpektuajt vjen goli, edhe këtu nuk kënë baj me pozicion, goli është shumë i regullë. Edhe fauli ishte i regullë për të qasuar, fauli ishte i regullë, po përseta e morëm para prakesh që të vim deri të rastet dhe më të ishume gjithatu ankesa kanë qenë me drejta, goli është shumë i regullë. Këtu e kemë, ja, shofim, dhe më litari i vlaznimit, nuk ka qëllën topin, nuk ka për qëllën topin, ka qëllën direkt për ngoj litarën, edhe pse topi ishte këtë ndonë, këtu e kemë një ndërhyrët qëllën shme, dhe këtu gjyqtarë me të drejtë ndalën lojën dhe kartonin e verë për litarën e vlaznimit. E në gjitha këto, ka ndonë një rast? Po, kemë edhe këtu. Edhe këtu kemë një ndërhyrët, ku lejon pikrish lejon për parësi, prapë këtë ndërhyrën për vlaznimin dhe vendimi dhejtë i gjyqtarit. Këtu këtë bëjmë me një, nuk këtë bëjmë me falë, lejtari pasër ja largon të ubi lejtari vlaznimit. Ja, këtu e shmangon lejtari dhe më pasër i largon të ubin. Këtu lejtari vlaznimit dhe më rëzohet dhe kërkon goditje dënimit. Po mirë, për sa faullë? Unë mendoj të kjë rast, për shambull. Që kjë rast, për shambull, është faullë në lejtarën e... është pak diskutabili se... Kë mendoj, për shambull. Po mirë, është që e afrëmë dhe pak e në mjë këtë rësune. Nëse ka mundësi me në mënyrën e... është ndërhyrje. Ja, ja.
Letori i Trepsës, Letori Trepsë kanë zonë topin përpara po kamën. A ka goditur? Jo, ky ndërhyn në bazë të incizimit. Po nuk janë këto probleme. Unë po mendoj që ankesa që duhet më bazuar në ndonjë klub në referim, duhet më caktuar cilat minuta që është. Jo a priori, më thon, po pajtohesh me këtë vlerësim. Po, profesor, kemi çështje. Jo, këto momente na morën, s'kena morë rast asnjëherë, s'kena morë në rastin e ndeshjes, se faktikisht këto raste merrem vetëm kur të kemi një seminar, po për hir të asaj se pa shumë ankesa më interesoj që gjithë shkofi çka ka shumë mendon këtë ndeshje. Gjitha këto raste të cilat ne po i shohim diskutabile, asnjëra prej tyre nuk ka ndikuar deri më tani në rezultat. Për të qenë korrekt dhe i qartë. Golat janë tash e kemi, edhe këtë ku morë rastin pikërisht më herët. Domoqë te goli i tja të lejojmë lojnë, këtu nuk kemi me ndonjë ndërhyrje, vazhdojnë aksione dhe mu pe këti aksione vjen dhe shënimi golit. Për shtatë thash, gjithë shka kena morë me orë deri të ajo ankes, deri ajo padrisinë se ka ndonë në këtë ndeshë, se është nuk është letë me gjiku pa bazë, nëmonë. Këtu është goli regull, deri të goli, asë ne shkelje nuk kemë nga una e gjithëtarit. Këtu kemi ndërhyrje nga litari i vlaznimet. Ja, litari Trepqës shtyn topin, litari vlaznimit nuk ka qëllim topin, ka qëllim vetëm litarin. Edhe këtu e kemë, do më dhoni, është një pozicion që është vijansore edhe ka leju gjithëtor me kartën. Këtu e kemë rastin kur nuk ndalon. Këtu e kemë rastin këtu gjithëtor, nëse ka mundësi dhe këtë rastin tash vazhdim. Po. Jo, të këtë rast i faulit. Ja, këta. Po, që të lejon, po, këtë të modë gjyqtari e ka të liru me karton verë, sepse ishën dërhyra ishte këtë nansure. Ta është kemë rastin tjetër, kjo është rast tjetër. Kërkojmë nga regjia. Po, këtë kemë një ndërhyre tashpër, dëmo, lejtari me krampona, dëmo, shke lejtari në Trepqës. Po? Ja, njëre ka dërsune. Qëre? Ta është e nolën, po, ja. Këtë gjyqtarët nuk e ndalojnë, nuk e ndalojnë lojnë. Këtë ishte kartoni kuq, se të pesojmë që është të rrëve. Këtë është të upe ofer, në këtë raste është mes të kuqës e dvejlës, po për fatë kështë të nuk e ndalojnë gjyqtarët, nuk ka asë dërhymje, asë karton të kuqës e asë dvejlën. Këtë topi është dëbu dhe këtë nuk ka qëllim absolutisht topi. Ja, që momentin, nëse ka mundësim momentin pa shpu topin, nëse folim moment që është edhe ja pregullore e lojës futbolit, tash nëse ka mundësim e nolë. Edhe pak, shkojmë dhe i tru. Është ndërhyrje e palë. Koma shko për topin, nuk shko qëllim për ndërhyrje. Kjo është. Dhe këtë roste sankcionohen gjithmonë me karton të vellë. Po këtë nuk kënë bajnë, asë me goditje dënime dhe asë me karton të vellë. Këtë gjyqtarë për mendimin temë kanë gabu, nuk kanë dhe asë një goditje. Kjo është gabimi i gjyqtarit, sepse kjo është shqetë qarshtë ndërhyrje e rezikshme. Edhe këtë kemë rostin, dhe më dhe golin e 4 trepsës, dhe më dhe kemë, është i regull, nuk ka asë një shkelje. Ajo është karton kolja. Për të qartësuar, e patëm një dilemir, po për të krasti i aty që ndërhyrjes, sigurisht që ka mundu shumë netët në shkotët me kartonin e kuqë. Ajo është mes kartonit kuqë dhe dvejën, dhe më thonë, në këtë rastet, por për mendimin tem, dhe riso lejtori ka qëllim të upin. Ama më duhet të jetë edhe preventim, hajri, se në rastet tida mundet edhe të ketë edhe ndërhyrjet mu thikome. Unë thash në seminar, unë e bilis personalisht po vipe një seminar shumë fresë, para dy dite këna pas seminar dhe më ka organizu federata, seminar për instruktor, seminar dy ditur. Pikrish të raste këna pas. Edhe kjo ndeshe barajji, kjo ndeshe barajji dhe mo. Gjistar gjithmon, ndeshe barajji, ndeshe të finalis, ndeshe të rënsishme, gjithmon e lejon kriterin, pak ma gjatë, edhe nuk dojnë me ro fix, me pas fix i desit që gjistar në prishin ndeshen. Në këtë raste, gjithmon edhe neve nëse instruktor në sugjeruat. Këtë vendim është mes të kuqës e dvejlës, cilën do vendim që të kishë morë gjyqtari, duhet përkrojë në këtë vendim. Për të rumullaksuar, në këtë rast nuk është ndëshkuar, nuk është dhënë kartoni? Jo, nuk është dhënë kartoni, këtë minimum është kardosh kartoni verë. Për të rumullaksuar, gjithë shka këtu, edhe njëra dhe para tjetër të cërët janë ankuar edhe besë vlazimin, në basë gjirimin dhe në basë asaj që ju i thatë, do dhënë referimin ka qenë korekt. Për mendimin tem, referimi është për notë kaluse, për një lavdo, se janë deshqet shumë të rëndësishme dhe ata në asë një moment nuk kanë ro prej të aprishin lojnë nëse nuk e kanë posë. Asë një rasi kanë gabo, kanë bo gabimet qëllim ta. Gjiloni me besën a referimin a për... Vlaznimi... Trepqet të dënon, do si. Si mas te e ato 12 rosti që e ki pregadit. Po. Referimi, si mas te, ka qenë regula, po?
si pas aty në rastën tash në asnjë moment nuk është dëmtu Vllaznimi. Okej. Pra, këtu e përmbyllim sa i përket barazhit, falenderojmë ekspertin për referim. Po. Cila është minuta kontestuese? E tham atë, e tham çfarë. Kjo është mënyra, mandej me krahasu minutat, apo më kuptoni? Ne jemi në situatë, po. Offside, ma ka asi go. Unë thashë pikëspore kum shqetu komplet materialin e munu me nëzirë pak të një rast sepse kum po ndeshen, po prapë se prapë i kina hi materialit fënë e krymë montazheja si nuk e bojmë asë ndeshe asë herë, sepse për i patëm fatë juën që i patëm vetëm dy ndeshe se në gjatë kampionatet i kim 6 ndeshe dhe aty na upin këtë dëmë të tërë, po në këtë dy ndeshe mas i patë ankesa ashtë moja edhe mu dashtë për hirtë opinionit mu dashtë që tim ti specifikojmë ose ti këshujmë rase njo ka njo, unë përta mes një rast në kusht që është dëmtu një rëskohodra po tjetra. Në këto raste, në këto situata, sepse pas kësa ndeshe ka pas shumë ankese, duhet me qenë qartë. Për qenë korekt në e ne i sotëm, gjitha këto. Unë mendoj që transparenca është faktori kryesor që do t'i qetëson të gjitha akterët në një takim. Kjo është edhe misioni e emision. Kontrolori, vëzhgusi, duhet me thënë, këtu është gabu. Kjo ndeshe kështu ka shku. Në mënyrë që mështë me lonë dilema për shkak të rjedhës. As për ekipës nuk e kemë as një minutë ose as një rast që e kanë vequ për një gabim. Ata i kanë vequ që dëmo totalisht gjyqtartë. Dëmo kanë pas për minutës, por dhe minutën në mëromë, dëmo nuk kanë gjiku që është dohet. Për fakt nuk që ndërnej, unë e pomë edhe këshëm, edhe këshëm këtë materialin, edhe materialin është edhe për fatë mirë që është gjiru ndeshë në radio televizion e tjera që është shkuë dhe live, edhe e kam po këtë botë e ju vetëm ne. Unë fillimisht duhet të përgëzaj, edhe gjyqtartë për një ndarë e drejtësisë, nuk është letë me ndarë një ndeshët barajët ku vendosë ekipa me hynë ligë ose aja me ropi ligë. Dhe kështë të ndeshë i ka në rëndësi, për së të ndeshë i futbol ka rëndësi. Unë e thashë këtë ndeshën e ditë se këmë pa. Po një logikë është të shnoshë, së të mos të në. Ju jene për këtë lami, po në gjithë na jemi lami së futbolit. Po kryesore ore që ka mendoj, këto që jo analizu të edhe këtë. Po nëse pamë, nësë një rast që dhatë jo, që shkoj lejtarë të manë ku të referi. Jo pësa është bazë me kritiku pëse lejtarë shkoj. Mirë po nga djetë, tash mentalitet. Unë e kretë rastet që ajo i të regut, asë një lejtarë Vllaznimit, asë Trepqës, asë ajo Besa, asë një lejtarë nuk e pashë që shkoj manë ku të referi. Unë e këmë për cilë e komunikatën, kërë e kalonë masë ndeshë, e kalonë kapitene, apo litori i Vllaznimit, nuk e di a ke kapitene, apo në litori, edhe e kalonë një deklarat, e kalonë shumë korekt, dhe në përreferim nuk përdu me full, po tha gabimet të unë, tha në prunën këtu ku jemë. E ko fjallën korekcine lojtarve, se lojtari atër është me tension, edhe do shta dhe lojtari kur s'ka drejt, ato ndodhen edhe në Evropë, ankohet dhe kërkon një sharim për referit. Për fatë mirë, nëso fatë mirë, unë e krektu që abushosë sonë të një mision, asë një lejtarë, asë Vllaznimit, asë Trepqës, asë Besës, Gjilanit nuk e pashë që shkon të reveri me anku, po më ndoj që pak e te për të kjo edhe kështu, ku e di. Po e përmbyllim këtë falemderit të zëtë Rejdari, e bëm këtë me qëllimin më të mirë që të ndërgojmë porosi gjitha klubëve të cilët ne jemi të hapër dhe gjitha ato të cilët kishin për mu veçuar dhe pëse shumica pjesët dërmuse atyre që i parë në takimin Trepqa të të nëndazim nuk ishin të bajnë me diqka kontestuse. Mirë po, për të vazhduar koreksini edhe emisionin që është misioni jonë për ti nëzirë në shesht të gjitha ato të cilat janë sportive, ne e bëm një gjithë. Sigurisht të futbolit përgjësisht. E fulla këto për një arsij, sepse është për levdat krejt të katër skuadra lojtar. Diçka interesant, edhe këto emisioni janë njerë që edhe analizojnë. Mirë po, e kom fjallën për korekcinë e lojtarve të katër skuadrëve ka qenë maksimum. Në këtë ndeshë janë nda shumë kartona. Të morë më falë, po është ndeshë shumë ndishme kjo. Janë nda shumë kartona. Nuk e pamë një qizimet me qëfar kriteri janë nda në njënës, palës tjetër. Kjo kështë me qenë pak, unë me ndoj mirë për analizë, si do që tjetë, për arsye se duhet një qëtësu, profesor,
për mirëvajtje të një kampionati. Për mos me ngatru këto, se ne duke dashur me qartësu në më shumë për ngatrojmë për kartona, se është qështja, a ka ndikuar rezultat apo jo. Se nëse këthejmë në kartona në 28, do të mesim gjatë duke analizu. Nëse nuk ka ndikuar referimi në epilog për fundimtar, atër do të jemi rregull. Golat të gjithë janë të rregull. Por atër mos kemi të kartona. Nuk e ka kontestuar. Se nuk ka asnjë karton të kuq që kish mund fjala vije që mu prej ashtu prej lojës, është mos kemi... Ka funi ndeshjes. Jo, po dhëmë gjatë ndeshjes, është vjera që për të ndikuar në rezultat. Po, ja, absolutikisht, gjithë shka thamë, gjithë shka thashë, në e kumë po ndeshjene, pra po thamë, asë një rast nuk është që i kim, që u dhonë një karton me vena, apo u më huni një karton i një lejtarit. Thamë, nëse në këtë ndeshje, minimum kanë qenë 50 ndërhymje me PIP, dhe më gjithëtoj që i ka posë 50 ndërhymje, këtë menashtimin e 50 ndërhymje, këtë ka mujtë me qenë 2-3 ndërhymje, ose dhe në 5 maksimum ndërhyve që ka mujtë me qenë të sakta ose të pasakta. Kure morëm ato në që shullëzohen gjithëtorët për seminarët UEFA-s, FIFA-s, do më hëtë gjithëtorën e këtë ndeshje merë notën maksimale. Faleminderit shumë, zotë Ejari, tash po mesin të futbol për kaluar të përfaqësuesja e Kosovës, e cila sot nisi stërvitjen e parë në stadiumin Fadil Vokri, grumbullimi i futbolistëve, dhe të ndjekim edhe shkurt konferencën për shtyp ku përzgjedhësi Shallan ju drejtua gazetarëve. We have begun this preparation for the two very... Atërës që dëni kemi filluar përgatitit para dy ndeshjeve, zdua të rëndësishme sepse dhjetë që janë ndeshje transeshme, por mjaft interesante dhe për cilat po përgatitemi me knatësi, si të që tjetë nuk ka qene letë të bëtë plani për përgatitit për këtë dy ndeshje, për shkak se është dashur të gjejmë një miks ndërmjet pushimit dhe punës për disa futbolistë të ndryshëm, sepse kanë përfunduar kampionatet në fazat të ndryshme. Disa moherët, disa kanë vazhduar të kenë pushim, disa kanë vazhduar të luajnë deri në këtë vikend, kështu që kanë përfunduar kampionatet në fazat të ndryshme. Now, we have... Tanë jemi duke i zhvilluar përgatitjet e fundit para këtyre dy takimeve. Unë mund të them se e di shumë mirë që do tjetë në fakt ndeshje shumë të vështira për ballë dy kundërshtareve solid, por shumë të vështirë për të luajtur kundër tyre për shkak të mënyrës se si luajnë ata. Ndoqëm konferencën për shtyp të Bernard Shalland dhe përfaqësuesja Kosovë dhe nesër do të ketë stërvitjen në stadiumin Fadil Vokri, nërkohë lista e futbolistëve të ftuar janë Ujkani, Muriqi, Bekaj, Portierët, më pas mbrojtësit Ramani, Aliti, Vojvoda, Hadërgjonaj, Kololi, Paçarada, Dreshevic, Kryoziv, Shala, Voca, Rashka, Jalimi, Ibrahimi, Celina, Asani, Zhegrova, Rashani, Zeneli, Rashica, jënë këta lojtartë mesit fushës dhe Vedat Muriqi, Nuhiv, që janë në drejtar të visë partë të Sunmit. Do të fillojmë me Rafet Prekazin, sepse kemi edhe afer ndeshin me U21. Tërë futbolistë që janë ftuar, kemi takimi me Malin e Zinë, me Bulgarinë, një periud shkurt kohore, dhe kur ne nisim këtë cikl të kualifikimin për Evropian në U20 me barazim që kishim në takim me Bulgarinë. Qëka konkretisht pritni nga këto duele me të Kosovës, me Malin e Zinë, përkasisht me Bulgarinë? Po nëse referohemi ndeshive që kanë qenë në grupin kvalifikus, Kosova ka lënë përshtypje edhe me lëdhëm rezultat përshtypje jashtë zakonisht të mirë. Ky barazimi tash kvalifikimi me grupin realisht ndoshta këto e tash skuadra pak ma cilësore. Nivellet më të lartë? Nivellet nuk më i thonë, sepse tash futboli është dalimi jashtë... E kam fjallin prej ligës komeve të cilë... Me siguri, duke njohë këto Anglinë e skuadra tjera, di që një është të sigur, pa më parasysh se që ka ndodhë, Kosova është një ngritje, sa i përket edhe lojës, edhe ekipës, ka përmirësime edhe rezultateve. Për këto dy ndeshje, personalisht më ndoj që kemi bazë realitet me qenë optimist të se bazohemi në përgjithësi në ekip. Jënë disa lëndime të ashtlitarë që kanë lytë ato ndeshje, që si zavendësohën... Në të mungoj kryezive Shala? E dim gjithë mirë, po tashmëvarët treneri konë aty që ku e di e zavendësohën ata lëjtarë, po në përgjithësi unë edhe gjithë në Kosovë në i njofë. Një është e sigur që Kosova ka individualisht jashtë zakonisht kualitativ, jënë dëshmu edhe në ligat fortat Evropës, thjeshtë unë mendoj që kemi bazë të gjithë që me mendu në dëvistat pozitiv. Ma aparasysh kom kundrështarë, sepse mendoj që Kosova ka lojtarë mjaft cilësorë. Normal që duhet pak ko për gjitha generatat edhe përra, po
rejtingu i Kosovës futbol, ne jemi vetë dishëm, qëfar kushte kemi lujtë dhe kretë, mendoj që për një kohë të shkurt, rallë do një shtetë mund. Ta rinë ku e kemi arritur ne? Absolutisht, bazohëm gjitha gjeratat, veç ka pakri krekë sa janë, lojnë atë rezultatat e komptarës sa. Zë Tortoshi, me datë 7 për katësisht me 10 i kemi 2 takime. Të këti muaj, për tako me marrë në zinë Podgoricë, pa tifoz, dhe në Bulgari në Sofje, tako me datën 10. Sa mund tjetë në aspektin psikologjik për parësi, për përfasusën tonë, që të luat në Podgoricë pa tifoz? Sepse Shallan në konferencën sotme, për qenë korekt, tha që nuk në konvenon të luem ne pa shikus. Jo, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Së gjithë kënë ka qef, gjithë shdo skuadë, shdo ekip, me lujtë, si vendas, me plët stadiumin, me shikus me rritë. A e thaj, nuk në konvenon të luem pa shikus, sepse dëshira ti ishte që stadiumin tjetë me shikus. Jo. Se ti e musafir e vendast atje në Malazit. Për këtu i të këshë mujtë me posë 2-300 shikush apo 500, po Malazit ishë nërë një numër të madhë. Nuk pajtona me atë filozofi. Në më dhonë, ka përparësi Kosova në këtë aspekt? Shumë ka përparësi. Se një teatr, kërë shkërë në përmë, pa shikush të teatri nuk ka efekt. Do me thonë, shikush me rria është në futbol lojtori i 12, për shdo skuadrës që është e vendast. Edhe në skuadrën e Shallonjit jënë disa emnat si Florent Hadrëgjona i Risi i Sene, ka mjaft lojtor, për parësi me siguri mujnë me posë ata lojtor që kanë më shumë minutazh në për skuadra ku lujnë, se shumë është më rëndësi ajo minutazha ku lujnë edhe që dhe është aty rytë. Unë jam optimist, bile mësë me humbë, është me rëndësi, me mojë distancën mësë me humbë, por nuk është ndoshta surprizë edhe që fitojmë, edhe ashtu pas 3 apo 4 ditë e lujmë edhe në Sofje me kundra Bulgarisë, ishte mirë të dy lojtë brenda 4 ditë që lujnë, mësë me pasë humbje. Mësë me pasë humbje, për menimin tim është me rëndësi, a fitorja është edhe ma mirë. Profesor, start ditë që në fillim që i kemi dy mungesa, nuk do të luajnë më sfërshorët, Shala dhe Kryozio për shkak të ndime, që moti nuk është Berisha i lënduar i shkapitenin, pra i kemi dy mungesa në fillim. Vështërsi do tjetë për përgjëzë, sepse fakti që kemi pas filluar në gjithë dore partë i kryojmë nga dy futbolistë të cilët veqohësht në ishin barë kryesore dhe mbashin barën e lojës. Shumë e qartë në bazë të përbërgjës, do më thëmë kemi 8 mbrojtës, 6 me spushorë dhe 6 fulmus, që lenë që do të luhët me 4-3-3. Nësaj të përgjëzës që ka bo përgjëzës. Shalom. Dhe po mendoj që mungesat në ekipin ton nuk mund t'jen qaqë cilësia, dalimi në mes të aty në mes handikepi madhë. Dhe përparësia që lujmë në pa publik, po pajto me Jusufin që është mjaftë solide, po të thëmë sepse faktikisht dhe si kurse me zhvillu një ndeshje në teren neutral, dhe ju duhet luni, na duhet luim në teren neutral dhe të kërkojmë rezultat pozitiv, kuptohet përgjithë si e kontrolon ekipin, kjo është me rëndësi, dhe ka mundësi të kalkuloj në aspektin strategjik, do të thotë të shfrytëzoj potencialin ekzistues, sulmin e shpejt me kuptohet me Zenelin dhe me Rashicën. Do thët, kemi gjasa që në Podgoricë të kërkojmë rezultat pozitiv dhe po pajtojmë që është me rëndësi mos me humbë në këto dy ndeshje dhe në qëpëse një fitore kishte me qenë shumë e mirë dhe tjetër barazim, ndeshje tjetër do të ishte një bilans pozitiv në atë aspekt. Por unë po mendoj me që kemi zhvillu ndeshjen me Bulgarinë dhe kom pa që të gjithë kemi pa që cilësia nuk dalon shumë në këtë aspekt dhe ndoshta ndryshe do të duket ndeshja në Bulgari, por unë mendoj se ka gjasa që ekipi Kosovës të kërkoj rezultat pozitiv edhe në Bulgari edhe në Malzi. Pra ndaj unë jëmë optimist se në këto dy ndeshje ekipi unë do të del me bilans pozitiv. Do thotë, para së gjithësh nuk do të ketë humbi.
Pra, të gjithë po presim me optimizëm që mund të kalohet. Optimizmi është në saj të formës e Rashicës që në sulm ka shpejtësi, në saj të Zenelit që është në formë të mirë dhe dy më Morici është në formë të mirë. Në Bundesliga që jam edhe Morici në Turqi, edhe Morici në Turqi është në formë të mirë. E formës, po. Sidomos Rashica, unë po mendoj duhet me pas fat që në këto takime me shfrytëzu maksimalisht. Unë jam optimist në sa e të këtyn e thash këti sulmit që është vërtet. Edhe Zhegrova kohëve të fundit ka startu, ka lujt në Zvicër. Do të thotë, kemi një mundësi taktike të kalkulon për zgjedhë Sioni cili është dëshmu si njeri i matun që kontrolon grupin, që shtron strategjit sakt. Është një seri e ndeshjeve ku ekipi i Kosovës nuk ka pësu humbje dhe kjo është kriju një vetbesim brenda grupit dhe unë po shpesoj që edhe këto takimin është me rëndësi mos me humbë para se gjithësh, kurse jam optimist që do të dalim pozitiv nga të lindë. Për që shumë të shkurt në komentet tuja, do doja që të kemi një vlerësim gjithë mbashëm, sepse të përfasusja Kosovës ka dy mundësi për të kualifikuar. Edhe në përmjet fazës e ligës e kome që ishim të vendin në parë në tabelin e klasifikimit, kemi mundësi që edhe në përmjet ligës e kome, po edhe në përmjet kësaj kualifikimin për Euro 2020. Mendoni që është një rrugë e cila mund të arrijet, profesor, për kualifikim të mundshëm, që do të ishte një jap historik, jo vetëm për futbolin, po për sportin përgjithsisht. Përfaqësuesja e Kosovës si ekip i ri ka shënuar ngritje të cilësisë, ngritje të lojrave cilësore, e që kjo sjell optimizëm te vetë grupi, te përzgjedhësi, te opinioni sportiv, krijohet një atmosferë ku vetbesimi është faktor i rëndësishëm në këtë ndeshje. Dhe Mali Zi ka një ekip shumë cilësor, duhet me pranu, ka në përbërje vetë futbolistë me nam, por edhe Kosova në sajt formës që ka të regu, mendoj që du t'jemi optimist. A qështje që kemi dy shansa, që edhe në ligën e kombëve të kërkojmë kualifikimin, duhet me cekë se lujmë me Macedoninë si mësafirë dhe përparësia është nanën e Macedonisë, sepse lujmë si vendasë, pastaj kanë të regu formë të mirë dhe ta, kanë zhvillu në ndeshjet mirë, në përbërje, pastaj ka lojtarë janë dëvedishëm, por unë mendoj që ekipi jonë duhet me shku në ndeshje, pas në ndeshje, asesi mos me mendu që do të ndodhë mas tri ndeshje, mas kualifikimeve. Prandaj, jam i sigur që edhe për zgjedhë si me ndonë, para se gjithësht në Malin e Zi, mandej Bulgaria, mandej janë ndeshje tjera, por gjasat i kemi edhe në Ligën e Kombëve edhe këtu, në pësajet të lojrave dhe cilësisë që kemi të regu. Dhe dërtoshe shkurt, ka gjasa apo nuk ka gjasa për kualifikim? Për faktis e kemi dy mundësi, të është mëjnë gjasat janë duket në ngritje, sepse e kemi dy mundësi për kualifikim të mundëshën. Po optimizmi gjithmonë është, kena mundësi, po ajo me Macedonia është që e përmene Bilbili është plani B. Po. Duhet me po vetin këtu me kundërshtor matë fort, a plani B është të egzistu edhe në pritje. Për dy përfaqësuesin, unë njësi dhe përfaqësuesin anë. Për ra realisht, prapo të me se referomi lojnave që ka të regu rejtingi që është ngriti i Kosovës, nuk rrasisht, sepse në Evropë realisht nuk ekziston shumë ekipet doftë. Edhe, po stëmë, është për qdo lavdati dhe 12 ndeshje në Evropë, pa më vërzikun dështarin, mësë me pas humbje, mendoj që kemi arsye në gjdo aspekt me qenë optimist real. Kjo është arsye kryesor. Ti së mund me gjithë 12 skuadra ku ti merë në Evropë dhe mësë me upë. Fundi fundit kemi pa dhe loj mjaftë pëlqyshme, kemi pa ndeshë kur Kosova ka lujtë edhe futbol atraktiv. Janë gjitha elementet me qenë optimist real. Futbol më ndeje shumë elemente, lëndimet e lojtare, fati, futbol kretë. Po thomë që Kosova ka gjithë në Kosovë këtu që jemi, pa më parasysh a jemi të sport, a simpatizus, kemi arsyn për që jemi optimist për rezultat pozitiv. Sikur edhe për pasusën, unë një sëni që ju e drejtoni, kemi shumë kemi gjasa dhe kemi hapsir për qenë optimist.
Shani, pretosh në këtë seri të fitoreve, në këtë gardë transhishme shumë e rëndësishme homogjeniteti i grupeve aty, mos më pas nuk do të them xhelozi, po mos më pas prioritet interesat e inta të individëve të cilët dëshirojnë të jenë në përbërje të parë, po shihet përbërje shumë e fuqishme, konkurenca e mirë. Unë mendoj që ky homogjenitet është faktori kryesor në këto ndeshje, në qoftë se rruhet mbrenda ekipit ajo harmonia në ekip, në sajt e ambicjeve që ka, unë mendoj që na kemi përfaqësuese të fortë edhe mjaft fuqishme, e cila unë mendoj se me gjasa reale do të kërkoj edhe përmes grupit edhe përmes ligës kombëve kualifikimin. Do të prekasë aty ku mbetem për ta përmbullaksuar edhe unë 21. Ushqeni, tani të 21 është pak situata ndryshe për shumë arsye. Thjesht ka qenë një punë që është vlerësu për opinionit këtu me paraqitje të 21-shëve, mi për regulore është kërë ndryshe në e fa dhjetë që të na komplet të shëndrimi generatës, tash vinë lojtarë 3. Kësha shfrydzu rastin këtu publikisht tem që lojtarët kryon pak me mosh edhe pse këta janë kritik i përspar 21 vjeqarë, ka edhe 18 vjeqarë, po veç ata janë lojtarë të them kushtimisht pjekun edhe nuk më të thunë lojtarë i ri. Po, skuadra të një është zakonisht fort, e thash, në Evropë s'ka lojë të letë, Fulivurit Kosova është të ri dhe absolutisht mendoj që ndaj asë një shtetit në letë nuk unë me qenë favorit. On fush komendohet të të ndryshë si kur vitet e kaluara, por duhet për rirë vërtetës me tonë gjithë gazetarë sportiv, edhe kur bojmë analizën e ndeshjeve, mandej ne trenerat edhe komentimin e juve gazetarëve për cilëm shumë e vëmendje, ju faleminderoj gjithë këtu Kosovë që ata djemë i kanë mbështetë edhe kur s'ka shku mirë, sidomos kisha veçanti me i faleminderu Dardanët, sepse rallë do të shamull të njështë njështë në Evropë me pasa që popullë, kur vishë në demja sharë, ata djelë i ka meritu, por me paracitje, por kërësore është mbështetje popullit publikës, më kujtohet unë e pak me përvojë futbol këta e në batëri, edhe shie dhe borë ishin ka 1000 Dardanë. Edhe kur ishte rezultati negativ, edhe kur nuk shkët e mirë, sepse ne kemi lujtë futbol edhe në bështetja nga t'i kuj, e ta prova barës, vetëbesimi e punë e madhe, ti mund me jepë lejtari, si trener krejtë, por popli është që t'lerëson ty në futbol. Edhe me të vërtet t'i faleminderoj Dardanë që ka një jepë në bështetje këve djeve. Saj për këtë sa generatës që fillojmë, mund të them që puna është e ime, ajo e trenerit me ekipën time, mundësisht edhe këto e kemi obligim, që një skuadër që jënë lejtarë me zveti tash njifën, kryesore është të në futbol, më bo komponimin dhe më ngulit ideja tona të lejtarët. Jam optimist real, mendoj që atë ko që gjithë të dim trenerat sa për afërsisht një skuadër mund mu komponu, me minimizu, me shkurtu atë ko, sepse koha në futbol nuk të pretë, asë kundërshtari, por një është të sigurët, mendoj që nuk kanë më zhgu një populli me një stenisha për një arsy, sepse gjatë stërvitjeve dhe që kemi për cilë, për tonë prapë komponimi e pyte, sepse ka lejtarë mjaftë kvalitate në gjeneratën edhe këto një steni. Jute prekazi? Prekazi. Dalimin e mes të gjeneratës që e ka pasë edhe tash, në cilësi, jemi matë mirë apo aty jemi? Për me ndrimin gjeneratës, profesor, se këmi shumë pak kohë. Absolutisht pajtohëm. Realisht, individualisht, nuk ka shumë dalim. Mon me kumë, shamull, një qëndër sulmurës, një qëndër brojës, por kvaliteti individualisht nuk është. Për atë e bëdhëm, jem optimist real, është problemi të komponimi, marrë dhe të besimi për ndeshës parë. Për fakti që është nëshimi i gjeneratës është qërshet që duhet për nuk bëjnë, pyti është zakonisht e mirë, për kolegë, mirë për mendoj, kvalitetin individualisht nuk du mi përmenat e emna, ka lejtarë të nga programat që lunë ligë naltë, është 20 vjeqarë, kushton transfer market shumë shtrejt, jo rasisht Evropë, kohën e fundit ka arë dhe një lejtarë që e kemi përsi shumëvon, 18 vjeqarë është nga Prishtina, për indurejsh du, ka lujtë në Superligën e Suedis me 18 vjetë, për krysh lojën e fundit, ka lujtë pjesën e dytë, komplet vend anërashkës. Mendoj që buat fjallë për lejtarë kvalitativë.
Faleminderit zoti Prekazi shumë që ishit, zoti Dortoshi dhe zoti Soholi, dhe kaq patëm na spaku për pyetjet, ndoshta nuk keni që pyetjet bëni më shumë sepse unë e kryva këtu, e përfundova mirë, po do të kërkoj nga regjia që të kthehemi tek futbolli evropian, takimet e cilat janë zhvilluar gjatë kësaj jave, Liga e Evropës, fillimisht finalja Chelsea Arsenal ku Chelsea fitoi titullin e Ligës së Evropës, pra u shpall kampion në këtë garë, ndjekim kronikën e përgatitur. Shikues të nderuar, medalje i ofruam edhe fundit të emisionit të sonte 2-1. Gjatë gjithë ditës së sotme në dhe dje, patëm transmetime të Ligës së Kampionëve gjysmëfinale dhe finales që është zhvilluar në Keln të Gjermanisë. Bëm transmetimin e drejtpërdrejt dhe me bashkomentator, ndërsa për të bërë një sublimim të asaj që pam për gjatë dy ditëve të Final Four-it, do të flasim me Krenar Qelen. Zoti Qela e përfundoi Liga e Kampionëve, kampion i edicionit si vjetëm të garave është Vardari i Shkupit. Po, me të vërtetë të marë, pam një Final Four të fort, edhe pam një befasi si kur dhe ishte Vardari, e cila edhe në fund të korozu me Ligën e Kampionëve edhe si fitus. Me të vërtetë, Hembulli ka rrit një nivel shumë të lartë, edhe po shijet që lojtë nuk dhjetë dheri në fund kush është favorit. Në letër, gjithë kemi besu se favorit do tjetë Barcelona, mirë po ajo e Barcelona cila me të vërtet ndeshin e parë në kundër Vardarit e pom që ishte plus 7 dhe në fund humbi ndeshin, po të regon që në Hembulli asgjë nuk dhjetë. Dhe lufta cilën e ka bo Vardari me të vërtet është për me të përshëndetet ajo, një ekipi cili nuk është ditë deni në fund se qka do të ndodhë me këtë ekip. Lojtarët nuk kanë qenë të paguar si duhet me 5-6 pagat të pamarura. Lajmërimin e sponsorit general që ajtë do të largohet këtë sezon, pastaj disa informatat ndryshme se kush do të amerë klubin edhe do të vazhdojnë kjo Vardar si i tilë, po të regon që më në fund lojtarët kanë të regu një profesionalizm shumë të lartë dhe me përngjyrat klubit ata e bon maksimumin dhe në fund të koronizuan edhe me Ligën e Kampionëve si fitus. Kështu që me të vërtet Vardar ka bon një befasi për mu e cila e madhe. Si mund të shpjegohet, Krenar, fakti që nuk e kemi një Paris Saint-Germain i cili llogaritet jetë skuadra që ka buxhetin më të madh në Evropë për klube, pas Barcelona dështoj pikrish nga Vardari, dhe i kemi në katëshin e skuadrave të Final Four-it, kemi Vespremin në Ungaris, Viva Kelçin e Polonis, më pas Vardari që fitoj dhe patem edhe skuadrën në Hungareze, pra Vesprem që ishte në aktin final. Pra, si mund të spjegohet kjo, nuk janë skuadrat e mëlla në finale, mirë po dole nga planin dytë ato të cërët më së pak u priti. Realisht, priti më pak. Po në fund të fundit gjithmonë në sport të lunë zemra, të thejme shumë drejtë, ato ekipe cilat ma shumë me dëshirojnë fitorën edhe dëshirojnë tjenë aty ku është, nuk do me thonë që Paris Saint-Germain tash e kam ledhë gjithë ato i këne lojtarëve më të mirë të Evropës edhe gjithë kontinentit se ka edhe të ndryshëm, kështu që me të vërtet është, si të them, ajo në fund të fundit është loja, ajo të cilën du është ta të regosh, është angazhimi, ndeshje, kështu që me të vërtet ajo është kryesoria, kurse në pjesën tjetër në kësaj Final Four-i, po shohim që ekipet cilat jënë konë matë koncentruar edhe e kanë dash fitoren, jënë edhe fituese. Kështu që Vardar, me të vërtet, unë jam i befasum, se nuk më besu që do tjetë për mu favorit, duke ditë se lojtarët tash kur e shë që kene krizë ose dikon drejt për drejt në të klubit, mirë po me të vërtet, une po e potencoj që zdita satën herë, mirë po për mu, kur të jep maksimumin për ekipën, e jep maksimumin për, se në këtë rast, me të vërtet i kemi edhe fshin Macedoninë Veriore, mirë po të jep në këtë rast ata kanë lujtë edhe për ekipën, edhe për shtetin, edhe për gjithat kanë donë maksimumin që tjenë aty ku janë sëtë. Kështë, unë thash edhe, bisedu më dhe më herët,
një vend I vogël, sikur jemi edhe ne, edhe një ekipë këtu në këtë pjesën tonë Ballkanit, e cila këto 10 vite ka bërë gjithçka që të jetë ku është. Domethënë ka pasur një organizim të tashëm që sa vite është kampioni SEA Ligës, domethënë 4-5 vjet kampioni Evropës. Kampioni Evropës, domethënë po tregon që edhe me handball, edhe me këtë sport tipo po e ngrit shtetin aty ku duhet. Ratingun e shtetit. Ratingun e shtetit. Kështu që po mendoj që handballi është sport I cili me pak investime mund të arrijësh aty ku don. Normal që në këtë rast Vardari ka bërë investime të mëdha, mirë po është ku është këtu. Krenar, është ajo që lënë përshtypjet në këtë Final Four-in të cilën kemi përcjellur bashkë, është një lojë e shpejtë që po demonstrohet në handball, pra nuk është ai handball I ashpër, nuk është ai handball I fortë, shpejt qarkullohet topi, ka shpejt ndrimet vendeve. Po të mërë edhe na gjatë komentimit edhe djetim edhe më herët me Taip I ka bashin edhe me loja e mbollit po mundohet tjetë me të vërtet po mundohet tash ka fitu në shpejtësi ka fitu në eksplozivitet si themi na në mboll dhe më thonë ka ndryshimet mëdha të ritmeve kështu që mbollit tash ka pësuni ekspanzion të madhë dhe më thonë gjithë shka po zhvillohet shumë shpejt kemi lojtarë cilët janë 7 lartë, se tash folëm edhe në gjatë ndeshjes, Kristopans me 2-15, të ketë që asje eksplozivitetin ndeshje të gjatë ndeshjes, edhe të ketë shpejtësi tilë, do më thonë edhe mbrojtja, në trup, kemi, po mënej, mbrojtja gjithmonë një lojtarë me trup gjatë, do më thonë, këtë këto janë tash të diçka të rejët cilat kanë arë në hembëllë, do më thonë nuk luët me lojtarët dvegjel ose të luët në pozicionim, po luët në kunder sulme, lojtarët mundohen sa më shpet të vinë deri të goditjet, po mënej të alove dhe të bekave në këtë rast, se alot janë të fundit cilë do të marrin topin. Kështu që me të vërtet loja e mbollit edhe përsyjë është më e mirë, thash. Me të vërtet ka pësu edhe këtë pjesën e shikushmëris, dhe më thonë është atraktive për mu po, ka gola atraktive, po shohim golat ndryshëm me gola shumë bukur. Mase që apom edhe gjatë komentimit, shutat deri 130 km në orë, dhe më thonë është fuqia e lojtarve cilët po e shohim në gjatë ndeshës. Kështu që ekspansionin e mbollë është duke ardhë, është një sendi kje që mune gjithmone për e flasë. Në krasim e sportet tjera dhe të marim edhe në këtë rast edhe futbolin. Në handball të arrish deri ku je tash, për shumë në këtë rast Vardari, nuk do të shpërblesh atë shumë. Ska përfitim materiale. Ska përfitim materiale. Ndo shta ky po është problemi cilin edhe sponsorët kryesor po të rrishen. Kemi shumë klube të më dhonë ndërkomtare cilat ju në tërhesh prej embolit. Më dhonë këtë rast edhe tishte përfitimi madhe dhe të sponsorëve të Vardar ose dikush tjetër prej anës të IAF-it ose të IAF-it. Se në rast po flasë kështu me shifra. Në rast e ti investon 5 milion euro në gjatë vitit dhe në fund sa është fitimi, nuk di, dikon gjusë milioni ose ma shumë simbolik, më vonë as 10% asoj që ka ki që financon atyre nuk shijet edhe leverdia e të mënej atyre me sponsorve edhe investitorve të dvinë në mbol dhe të shojnë. Shu që mendoj që edhe ka plan edhe IAF edhe IAF të bën këto ndryshime edhe tjetë se edhe rastet konkrete edhe unë kur kom qenë lojtarë edhe kër jam tash edhe në klub të Prishtinës, shohim që edhe ne, kër kemi lujt loja ndërkomtare, kemi kalu disa gjiro, por nuk kemi marrë kur gjo, kemi pas shpenzime, edhe gjithmon kemi vujt për ata që me arë dherete loja tjetër, do më thonë është dashtë mu pregadit për lojën tjetër, me gjithë funde, me gjithë financime, kështu që me të vërtet, diçka IAF duhet të bëjnë këtë drejtim, duhet ndryshoj, që në me të vërtet a I fitu si një Champions League tjetë këtë përfitime më të mëdha, se në fundit rrasë e fillon kështu qdo vjetë nga një klub të lijet, një klub I madhë, është problematike. Nëse futemi në analizën e lojës për ata shikusët, cilë mëse nuk kam pasë mundësi që ta shikojnë këto dy ndeshje pra takimet e ditës e gjeshme dhe të sotme që I është për vendin e tretë dhe kjo finalja,
dhe gjysme finalin që ishte, bje në sy një kolektivitet të gjitha skuadat ku për pos shpirtit luftarak luat edhe trajnerët luajnë me taktik, më dhonë kemi ndryshime shumë taktike, shuon portierët ku e përsëritët e thatë ju edhe gjatë komentimit sër gjysme e ekipës portieri, pra gjitha këto po bashkëzohen për marrë një sukses që cilën e meriton apo e meton skuadra. Po, me të vërtet tash, kur kje lojtar të kvalitetit tilë, cilin po e shojmë në këto tash të flasim për Final Four-in, normal që dominim të madhë, mund të themin të ona e trenerve, kemi të trenerët spanjol, është gjenerat e re e trenerve, mirë po normal që ata po e përcilin një erë tre të... Një trend të ri. Të trend të ri, edhe folëm ma herë, dhe më thonë shpejtësia, ndryshimi, taktikave, mundësia që të shijet se qka duhet ndryshu në gjandeshjes, apo luët 4-0, apo luët 5-1, apo ta të varësisht e 4-2, dhe më thonë varësisht prej situatës. Normal që gjithmonë në lojtë e mbolit vjen shprej edhe portierat, edhe për këtë arsye këtë gjithmonë ekipet e mëdha kanë portierat kalibrit madhë, si Shterbik, si Mirosavljev, që e pomë që ishin ata cilë të vendosin, edhe të ona e Vardarit, Mirosavljev, i cili do shta para 2-3 vjetëve nuk ka qenë si emër, për mirë po tash po shijet që edhe do të largohet prej Vardarit, edhe do të jetë portier në dikun tjetër në klub të madhë. Më dhëmë po shojmë që loja e mbolit po ndryshon dhe me ndryshimin e këtën me regullua treja, mendoj se edhe mbolit do të shkon edhe më tuti, edhe më ndryshim. Si rezultat i regullave treja, kemi edhe kur po kemi mungesën një embolistit në parket, kur po kemi për shumë pezullime, suspendime apo prejashtime, me njërë po nëzirët portieri nga loja që është si rezultat e saj që të kemi më shumë loj aktive, pra të ketë. Më thonë, ti eshe barabart në fazën e sulmit, po gjithmonë këto kanë taktikat cilat po përdojnë në tashkohën e fundit. Jo vetëm kjo ndryshimi kur kene një lojtar më pak, po është edhe ka rast edhe kur përdojrët edhe si lojtari shtatë, edhe pse e ki portierin, do më thonë e të reqë portierin, e futë si lojtarin e shtatë në sulm. Do më thonë, jënë këto risi cilat jënë ka ndodhë kone fundit, e cilat po japin e një farë në gjyre tjetër e mbolit, në dërkomtar, po me të vërtet e mbolit duhet, une prapo potencoj, duhet të kthejet në atë pjesën e financimit, duhet pjesën e shpërblimit, për cilën une gjithmon po aludoj, që duhet të kthejet kjo shpërblimi në fund të ekipës edhe në pjesën financiare. Pa dashë që ti bëjmë reklam me mediumit tonë, mirë po një ngjarje të këtillë të embollit të sjellë në ekranet televizive, pra të nivelit të ligës së kampionëve, domosdoshmë është edhe një shtytje që edhe tek ne sporti e embollit jetë më i dashur, për faktin se kemi pak në tribuna dashamirë të embollit, mirë po nga komentimet që po i kemi transmitimet dhe drejt për drejta, kemi pas rastin që dalin në shesh dashamirë të shumë të kësaj loje që po e përcjellin këtë nivel të garave. Po, duke dit, Tomar, duke dit historinë që në këto treva është zhvillu e mbol kualitativ, kështu që mendoj se ka njerës, edhe unë befasona ka njerës sa shumë e përcelin e mbolin, kështu që në këtë piesë, kur kemi pas në atërë një bërcë të Ferizojt, sot Kastrioti, cili ka atërë ka qenë ligën më të forte, trepë që e ekipet ndryshme të kësaj treve, në më thonë që e njojin, do më thonë, këtë loj, e din këtë loj, dhe ndoshta edhe na flenë neve kjo loj, ose kjo loj e furt cila zhvillot në mbol. Une, normal që gjdo transmitimi drejt për drejt, është shtëtës për gjitha ta dhe tri, që të miren me këtë sport, se në fundit, kur të shojnë që po arrinë, edhe po e shojnë edhe këto pjesë, kur po jipët medalja dhe të njën, të tjenë falenderus për ato që ka kanë bo, është një sen i mirë të rinijat mirët sa ma shumë e sport, pa marë parasysht në cilin sport, po une përmendoj që embolli duhet të shkoj një, duhet të ngritët edhe më shumë në Kosovë, duhet të investohet më shumë këtë sport, është për mu, une prap potencoj gjithmonë që është më letë të investosh në embolli se të investosh në dojtë sport tjetër, duke ditë se sa shumë po kërkohen investime në sportin ndryshme, në mbol me një investim jo shumë të nalt, modest, mundën të arrijet dheri aty ku dëshirojmë ne si Kosovë, kështu që
shpresoj që do të ketë njerëz që do të ndihmojnë edhe klubeve të Kosovës që të arrijë deri dikun dhe fundi fundit të shohim edhe një klub të Kosovës në këtë pjesë. Domethënë kur të shohim në Vardar që e kemi dikun 80 km larg Prishtinës. Se mos jetë edhe Kosova, domethënë me investim edhe me një projekt për cilin duhet se fundi fundit ky ka qenë projekt shtetënor, nuk mendoj që ka qenë vetëm ka ardhur si projekt i dikujt individual. Kam pas një investitor rus, po ai investitor është tërheqës për dikujt, domethënë është ardhur edhe është kërkuar të investohet. Domethënë është kërkuar që të mirët një klub edhe të vim ku është Vardari sot. Për shofim kupën që është ngritur e Ligës Kampionëve në Prapavi, pra festa, si kunder që për të lidh një digresion me fëmbodhin vendës që e përmendët, sot edhe juniorët e Prishtinës ja dorën që të ngrejnë kru kupën. Është lajmi mirë për mu, dhe me të vërtet se ne ajo është qka po mundohem si klub, mëna se nuk mundem në atë pjesën e seniorve të arrim ku dëshirot një investim më i madhë, atërë të pak të në tabojmë ato në pjesën e juniorve dhe generatave treja. Kjo është edhe synimi kryesor i klubit Prishtinës, që të fillojmë të punojmë ma shumë me tri. Ideja atyën që të kemi edhe një akademi ose një shkollë të mbollit, mënyrë që të vjenë deri të kjo nivel, se poshojmë, thamë edhe ma herë, duhet ndryshohet diçka dhe në gjithat klubet të Kosovës, të kemi generata të reja, përëdhim të lojtarve të ri, në fundit, mas disa kohë, të jemi ku është edhe Vardari sot. Se për ndryshe nëse nuk punohet në për klube, edhe nuk punohet edhe për mënej, edhe nga ona shtetit, se duhet bëhet një projekt shtetënor, pa marë parasysh në cilin sport, po duhet ketë një projekt në cilin ne duhet po mëndaj të kemi një sport të ashtujmë për para, se fundit, na po e shojmë sport e individuale, jemi shumë të mirë, po nanën kolektive po qalojmë. Qka është problemi, duhet dhije, do më thonë, duhet marrë të vesh, aja dhe të kemi fundit edhe një ekip kolektive që shkonë për para edhe si kur në këto rastet me Vardarit në Argozaj edhe gjithë Kosovën. Besim e shpresë që shumë shpejt do të kemi edhe në një skuadrë të Kosovës në këto nivele. Ne filluam redaksia sportit mësumë të ditën e sotme me handball, po e përfundojmë me handball me Ligën e Kampionëve me këtë bashkëbizet dhe analizë që e bëm për Ligën e Kampionëve. Tu i dhem i apim fundi dhe emisionit të sonë të dymenie, falemdrojmë Krenarqenin që ishte me ne. Falemderit Omar edhe për gjithë këtë që po e bëni për handballin, me të vërtit na duhet promovim, na duhet promovim i handballit dhe gjithë atynve, iftoj gjithë ata cilë dëshirojnë treja të mirën me handball dhe me sportin e handballit, se tash po flasë për handballin, të mirën sa ma shumë e sport, pa marë parasysh, tash nëse falim për handball, atyre po iftoj për handball, po edhe në sport e tjera, të mirën sa ma shumë me sport edhe me aktivitete fizike, pse jo. Në mos do që mbetet edhe mu që ti falemdroj të gjithë kolegët të cilët morën pjesë dhe kontribuar në realizimin e emisionit e sonë të mdymenjë. Dhe në takimin të tonë të ashme, miru pafshim.